akti i djeshëm regjistrohet si akti më i turpshëm në historinë e një parlamenti, kur Edi Rama urdhëroi lindjen e parlamentit të mbyllë me gardisht në kundërshtim flagrant me ligj dhe kushtetus dhe kushtetut. To akte tregojnë degradimin ekstrem të një regjimi që ka për ligj ligjet e drogës. Kjo betej është betej me të keqen më të madhe. Edi Rama blokon komisionet e timor parlamentar sepse e din që ata do të nxjerrin para shqiptarve të gjithë vjedhjet, të gjithë përvetësimet që ai ka bërë me sojnë e tij, pasurive publike. Edi Rama nuk mund të pranoj komisionin hetimor parlamentar sepse del firmatar kryesor në aferën vjedhën e shekullit që janë djegësat dhe veçanërisht djegësi Tiranës.